flasim tani në rrezën ton për gjumin, sa i rëndësishëm është ai benefitet që marrim prej gjumit cilësor dhe si duhet ta rregullojmë pa gjumsin. Nëse keni probleme me gjumin, është me vlerë ta ndiqni këtë hapësirë, pasi do të marrim këshilla të vlefshme nga nutricionisti ynë Altin Joka, drejt për së drejti nga Suedia. Altin, të përshëndes. Edhe unë përshëndes dhe faleminderit për ftesën. Shkoj, kemi marrë shumë ankesa nga, sidomos nga mosha e tretë përsa i takon gjumit, çfarë të bëj, këto kokrat nuk më bëjnë punë, apo kam vite pa fjetur gjumë të plotë, cilësor, sepse dihet sa i rëndësishëm është gjumi. Do t'i marrim, do t'i trajtojmë të gjitha me radhë, po të fillojmë njërë nga aja, se çfarë benefitesh marrim ne nga një gjumë cilësor? Po, nga një gjumë ne ose do marrim benefite, ose do marrim maksi, pa ose probleme cilat mund maksejen, në problemet të rënda në shëndet. Dhe aktualisht sot është bërë një problem nga më të rëndësishmi problemi i mos gjumi, pra i mos fjetjes mirë. Dhe si pas disa analizave janë rreth 35% njerëzve që kanë probleme me pasoj të fjetjes, por në disa ullëntimet e fundit kjo kalon dhe në 50%. Është nga dukurit të cilat në qoftë se tumore dhe sëmundjet kronike në këto dekada janë shtuar me 3-4 fish, problemet me pagjumësin janë shtuar 6 deri në 8 fish. Dhe mendohet që pas një dekade, afërsisht vetëm rreth 25% e njerëzve mundet të kenë një gjumë të mirë. Dhe ky është lajmi keq për popullatën, por një lajmi mirë është që kompanitë e ilaçeve dhe të suplementeve do njohin fitime të pamenduara më parë jashtë parashikimeve të tyre dhe po bëjnë eksperimente të ndryshme në drejtim të kësaj. Megjithatë, gjumi është aq thelbësor në jetën tonë sa ne nuk e kuptojmë ose më shumë e ke është nga faktorët më të neglizhuar. Është nga prioritetet tona më të anashkaluar dhe shpesh ne sakrifikojmë për çdo lloj problematike apo situate në të cilën ne mund të ndodhemi. Pra, këtu nuk e ka fajin vetëm individi, pra themi drejtën në këtë sakrifikim gjumit, por është një luftë nën rrogos që po bëhet nga disa qarqe në botë, të cilën duan ta mbajnë sa më shumë njeriu larg gjumit. Por megjithatë, në këto prioritete që ne e krijojmë një farë sakrifice ndaj gjumit, ne nuk e kuptojmë që balanca e një gjumi të mirë në arritje gjatësin 12 vite si pas studimeve. Pra në qofë se një ushqimi shëndechëm në arritë 17 vite jetë gjatësin, gjumi mirë në arritë 12%. Dhe është aq thelbësor në jetën tonë, sa është kyç dhe ka krijon probleme të dëmeve më shumë apo dhe të benefiteve që ne duhet t'i japim këti dedikimi. Atëre të themi se çfarë ka të mira gjumi, pra benefitet që gjumi mund ta sjellë. E para është i vetmi pastrim ku truri jon, pra detoksifikohet gjatë kohës që është në gjumë. E para, e dyta, rikuperon trupin pas një dite dhe një cikli të lodhshëm, së treti kryen disa procese metabolike vitale të cilat janë pastrimi proteinave toksike dhe radikale të lira. Gjithashtu gjumi mirë na shërben për një kujtesë më të mirë, më afatgjatë, për një qartësi mendimi më të mirë, gjykimi dhe gjithashtu është më i mirë se çdo lloj ilaçi nëse ne e kryejmë në këtë drejtim. Por nëse ne nuk e bëjmë, pra e sakrifikojmë të gjumë siç e kemi bërë deri tani, na sjell një mori problematikash që kush janë? E para uli sistemin imunitar të trupit tonë. E dyta, shton rrezikun e paralizave apo dridhjeve muskulare të qepallave, të ngërçjeve muskulare, të goditjes së tru, që nuk ndodhin në një ditë, por ndodhin gradualisht. Na jep probleme në shëndetin kardiovaskular, në rritjen e rajeve të zemrës, të tensionit, probleme me qarkullimin e gjakut, madje na jep edhe vdekje të qelizave, edhe dëmtim të ADN-s. Pra, në qoftë se një qeliz tek ne në trupin tonë, e qeliz gjaku jeton rreth 4 muaj, ne e shkurtojmë të kohë me mos gjumin tonë për shembull në 80 apo në 90 ditë. Një problem tjetër është rënje e flokëve, probleme me plakën e lëkurës, me plakën qelizore. Gjithashtu është vërtetuar në studime që bën veshtimin në peshë një mosgjumi mirë. Shton ankthin e ditës dhe stresin që ne na bën të marrim vendimarrje të gabuara, na ul performancën e gjithë ditës të energjive, na jep një ngarkesë të një milodhje të madhe, madje në shumë raste është vërtetuar që ndryshon dhe mikrobiomën e zorrës sonë që është një elementet kryesor, madje bën që mos keni shumë përthithje të mineraleve dhe të vitaminave. Por gjumi i mos gjumi shëndetshëm mund të them se sjell probleme edhe me ulçrat, me dhimbjet e stomakut, sjell probleme me dëmtimin e shikimit dhe me tensionin e syve. Gjithashtu sjell edhe probleme të shëndetit seksual, sjell probleme të destabilizuara të hormoneve, të sistemit limfatik, sjell probleme të sëmundjeve më tutje të Alzheimerit, Parkinsonit e të tjera. Pra, duke mos prodhuar në momentin që ne, pra, është një problem se
në momentin që ne nuk marim nivelin ose prodhimin e nivelit të melatoninës, atëherë është parë që sillim me probleme të tumorit të gjirit të gratë, të vezoreve dhe të prostatës së meshkujve, pra kalojmë më tutje. Pra të gjitha këto mund të themi në përmbledhje me 12 vjet të jetës së shtuar. Qartë, ja atribuohen gjumit që duhet të jetë jo vetëm cilësor, por edhe në orar të caktuar. Mund të përmendim të rendisim tani ato faktorët e riskut apo shkaktarët që na pengojnë gjumin ose na bëjnë gjumin jo cilësor, nuk na lënë të flejmë, pra të rendisim cilët janë problemet që na çojnë deri këtu. Po, atëherë së pari ne duhet dim që kompanitë e ilaçeve dhe suplementeve janë të parat që po na krijojnë këtë problem. Sepse ne kemi krijuar një koncept që kemi fjetur mbi dafina, ne mendojmë që kemi një zgjidhje për pagjumësin ton, pra ne nuk e kemi problem duke anashkaluar dhe ata na kanë ofruar gjendjen ideale të gjumit nëpërmjet pilulave apo edhe suplementeve. Së dyti, është jeta sociale në të cilën ne ndodhemi sot. Në punë, në jetë, në familje, është stresi, dikujt nuk i pëlqen puna, dikujt nuk i pëlqen ose nuk ka të ardhurat dhe këto reflektohen në gjumin ton. Një tjetër është qëndrimi i orëve të vona në rrjetet. Urdhon? Teknologjia, ato që po... Teknologjia në rrjetet sociale, orë të vonave sidomos, në televizione, apo dhe në rrugë, në lokale, në klabe, në vëndet ndryshme. Një element tjetër është stresi ditës, i cili shkakton problemet të depresionit, së mundjet të tjera që edhe mund të najapin edhe, ose është një element tjetër dhe dhimjet e trupit tonë, nuk najapin gjumësi. Për shumë, dikush që ka dhimje kyqes, apo dhimje stomaku, apo së mundjet tjera, ka më vështirësi për të fjetur gjumë dhe nuk e ka gjumin e shëndetshëm dhe të plot. Element tjetër është dobësia emocionale, personale një individi, i cili përjeton çdo lloj situate negativisht dhe në panik. Element tjetër është elementi kronikave të zeza zhvërtetuar, kronikave të lajmeve, lajmet e tepërta të cilat kanë kronikën e zezë, po them, pra të... Dhe që këtu në Shqipëri janë të shumta, këto lajme. Një tjetër është mos aktiviteti, një element tjetër është alkoli, konsumimi alkolit, mos marja oksigeni sa duhet, mos marje dritës sa duhet, mos marje vitaminës D sa duhet, shtimi dhe pirja e kafes në sasi, sidomos në këto kohë, që është jashtëzakonisht i madhe, mos konsumimi ujë dhe një shumë e rëndësishme është një konsumimi dobët i përditshëm i ushqimit tonë, të cilën ne trupin tonë e kemi kthyer në një kazan mbeturinash. Dhe cilën e kemi kthyer në një toksicitet të lartë organet dhe helmet që kemi ne për ditë që i marim. Kështu që këto janë disa nga faktorët që i shtyn dhe gjithashtu janë dhe sëmundjet pasaj që lindin si tumorët apo sëmundjet e rënda apo dhe puna e natës që kryen dikush. Qartë, për ta le themi bëjmë një llogaritje, për sa orë gjumë ka nevojë një individ, edhe sipas moshës, kur duhet të jemi të flem dhe kur duhet të çohemi? Atëre me kalimin e moshës, gjumi fillon bie, por është thënë që duhet 7 orë. Faktikisht, gjumi më i mirë është 8.5 orë në një studim të fundit të Stanfordit që është bërë. Pra 8.5 orë gjumë në ditë, i pandërprerë, është më i mirë. Dhe në rastin e kryem një gjumë për 7.5 orësh, atëre në mes të dikuj një vakti dreke me darkën, mund të kalojmë rreth 30-35 deri në një orë të një fjetje tjetër. Pra është e kombinuar. Gjumi më i mirë është nga ora 9:30 të darkës, pra 22, deri në mëngjes, gjumi më i mirë aktualisht. Gjumi shumë më i mirë është në momentin kur ka filluar perëndimi, pra ka rënë, është filluar është bërë natë, kur ne e shikojmë që është bërë natë, dhe 30 minuta pas saj është gjumi më i mirë deri në lindjen e diellit. Pra, deri para lindjes së diellit është gjumi më i mirë. Se çfarë lidhje ka me këto element? Prandaj është dhe një shprehje vjetër popullore e pleqëve të parë, të njerëzve të vjetër, që thonin që nëse flesh shpejt dhe çohesh herët, atëherë jeton më gjatë. Po, është e vërtetë dhe është aktuale. Po, gjithsesi për fëmijët, sa orë gjumë duhet të flenë fëmijët? Fëmijët duhet të flenë nga 9.5 deri në 10 orë, varet nga mosha që kanë. A e zëndësojnë gjumi ditës atë të darkës, pra nëse nuk kemi fjetur mirë natën dhe duhet ta zëndësojmë ditën? Jo, nuk e zëvendëson, mund të krijojë një farqësie për momentin e caktuar, po mund të kthehet në një rutinë negative dhe të dëmshme për problemet e lindjes së hormonit të melatoninës që prodhohet në mënyrë natyrale në trupin tonë dhe mund të kthehet edhe në një stil dhe ky është një problem. Ka njerëz që flejnë shumë gjumë, pra e tekalojnë atë orarin që ju përmendët dhe janë gjithkohës në kërkim të gjumit. Pra e duan gjumin. A është i dëmshëm gjumi tepërt? Gjumi tepër, po, patjetër që është i dëmshëm. Në qoftë se kalojmë më shumë se sa 9 orë gjysmë 10 orë, po. Është i dëmshëm. Çfarë duhet të bëjmë për të rritur performancën e gjumit? Pra të fillojmë dal nga dal ta përmirësojmë në çë mënyrë? Po. Atëherë shumë njerëz do thonë, "Ore, në rregull, ne këto që na i the ti i dim."
ose një pjesë ja i mësuam, një pjesë na e kanë thënë të tjerët dhe ne i dim shumë mirë, por kush është zgjidhja për ta rregulluar gjumin? Problemi gjithmonë është e zgjidhja. Dhe në shumë raste njerëzit thonë, "Ore, po ne nuk kemi mundësi për të realizuar të zgjidhje sepse ka kushtime parash apo fondesh." Por unë do t'ju them fillimisht disa kushte dhe një guid, mund të themi, e cila nuk kushton fare, pra nuk ka bazë financiare, pra mund të jetë shumë e thjeshtë, nuk të mbahet nga çdo kushdo, dhe më pas po i them edhe disa elementë për të mbajtur me koston minimale të gjumit. E para, në radhë parë duhet të ndërgjësohemi që gjumi është më i rëndësishëm. E dyta, duhet të kemi një vullnet që do t'i kryejmë këto lloj stilesh apo të jemi të përgjeshëm që ne do t'i futemi posaçërisht për të krijuar një atmosferë për të bërë një gjumë të mirë. Së treti, që në momentin e parë që një person të çohet, pra që në nesër, e tutje, për shembull ose diku që ka vendosur, duhet të reflektoj pasi të kaloj në tualet apo problemet personale të çastit të parë, të mëngjesit, duhet të kaloj patjetër në frekuencën të përballet me frekuencën e lartë të dritës, natyrale. 7 minuta, 8 minuta, 10 minuta, 15 minuta, aq sa e ka mundësi dhe kohën, pasi drita e diellit aktivizon sistemin limfatik që të punojë më mirë. Gjithashtu shtyp dhe prodhimin e melatoninës, i cila do akumulohet që do të na duhet në darkë në momentin që duhet të prodhohet. Jep energji shtesë gjatë ditës, bën marrjen e vitaminës D, që është shumë thelpsore për imunitetin, por edhe për gjumin. Por një nga arsyet e tjera është që nëse nuk kemi dritë natyrale, pra nuk ka diell, mund të krijojmë dritën artificiale, ndoshta është më e shkurtuar si element benefiti, por përsëri mund ta krijojmë të. Sepse duhet të kuptojmë, ne kemi një lloj prize, siç kemi një prizë në shtëpi, dhe kemi tre mundësi për çelësin. Ose ta lëm hapur, ose ta lëm fikur, ose ta lëm të prishet. Ndezja është në momentin kur çohemi. Ajo është ndezja. Fikja është në momentin që sa fillon të arsohet na kudo, pra natyra fillon të bjerë muzgu, duhet ta fikim të çelës sepse atëre fillon prodhimi i melatoninës dhe ne ta lëmë në mënyrë natyrale prodhimin e tij, sepse trupi është përgatitur sipas sistemit nervor i cili jep një komandë që të fillojë të krijojë një qetësi dhe një gjumë. Dhe në momentin që bie kjo, duhet të kemi drita të fikura në shtëpi, pra do t'i ulim ndriçimin, do të kemi ndriçim të madh e të tjera. Element tjetër është aktiviteti fizik, i cili mund të jetë 10-15 minuta gjatë një dite, vrap, hecje, sipas kushteve, moshës, gjendjeve shëndetësore të personit. Një element tjetër është dushet që duhet bëjmë 2 orë para gjumit, kur duhet lahemi me ujë të ngrohtë dhe disa sekondat e fundit me ujë të ftohtë. Dhe në dushet tona ne duhet po të kemi mundësi që të hedhim vajin e gingerit, të hedhim vajin e livandos, vajin e jaseminit, vajin e trëndafilit, sepse janë shumë pozitive për të na krijuar një relaksim. Dhe po ashtu, pas dushit duhet patjetër të spërkatemi qoftë në ballë, qoftë në mbrapa qafës, qoftë në nuhatje të vajit të livandos, sepse ka treguar efektshmëri shumë të lartë. Element tjetër është mospirja e kafes pas orës 6-7 të darkës, sepse është vërtet një psikotik i cili ndikon shumë tek gjumi jon. Pra, është një element kryesor. Ka njerëz që edhe në orën 4 ta pinë atë kafe, nuk flen dot në darkë ose pije energjike. Po duhet të plotësojnë edhe pijet energjike, po duhet të plotësojnë të gjitha komponentët gradualisht, prandaj them unë duhet vullnet. Element tjetër është që duhet patjetër që të meditojnë ose të lexojnë gazetën në momentin ose librin ose diçka tjetër në momentin para se të flënë gjumë 30-40 minuta para, sepse vetë një studim në gazetën e psikologjisë eksperimentale vërtetoi që është 25% dhe 20-25% është një gjumë më i mirë dhe më i shpejt nëse ne meditojmë, nëse ne lexojmë dhe nuk kemi afër teknologjisë. Duhet që telefonat 30 minuta para ti fikim, ose ti çojmë modalitetin avionit, ose ti lëmë 1.5 metra larg nga krevati, sepse duhet kuptojmë sistemi jon frekuenca EMF që lëshojnë këto pajisje të celularve dëmtojnë sistemin ton të ADN-s dhe ndërrin tek sistemi neurotransmetues i cili aktivizon kanalet e kalciumit në qeliza, duke lëshuar një radikal shumë të rrezikshëm që është vrasës për mendjen tonë, që është sa dyshi. Dhe në një studim të gazetës klinike të gjumit u pa që këto element të cilat ndikojnë evonojnë gjumin 1.5 dhe në 2 orë dhe jashtë shkak për shfaqjen e demencës, Alzheimerit dhe problemet depresive. E të mendosh që të rinjt apo njerëzit e mbajnë telefonin poshtë jastikut, tek komedina, ngjitur në internet, domethënë ndonjëherë e lënë të hapur dhe gjojnë diçka. Duhet të mbajnë në këtë largësi që thash, më le të lutem të rrjedh të tëra sepse do ja haroj pastaj, të them kushtet më të thjeshta. Tjetra, të flini me drita fikur, sepse edhe nëse dritat, edhe nëse ju flini dhe dritat janë ndezur, qelizat janë në përgjumje dhe ju nuk e kuptoni, pra qelizat vazhdojnë ekzistojnë.
Vini kufi gjatë natës në qofë se keni zhurma rreth ambientit jashtë natën, sepse receptorët të dëgjimit transmetojnë edhe pse jeni në gjumë sistemit nervor dhe neurotransmetuesve dhe nuk gjejnë qetësi që duhet gjejnë. Element tjetër është temperatura e dhomës, që është shumë e rëndësishme, duhet të jetë 18 deri në 20 gradë. Dhe është shumë e mirë të jetë këto temperaturë sepse ndihmon procesin edhe të prodhimit të melatoninës, por je gjithashtu dhe nivele më të ulët të agresivitetit për një fjetje më të mirë. Edhe një kusht fizik, mendor, një qetësi. Pra duhet të flëm në këtë rast. Element tjetër është që në momentin para se të flëm, duhet të mbështetemi në shtrat me këmbë, pra të rrim drejt, në pozicionin drejt, të rregullojmë frymarrjen dhe bëjmë ushtrime frymarrje për disa minuta, pra të bëjmë 4-5 herë oksigjenimin e trupit tonë, duke marrë frymë shumë fort dhe duke e mbajtur frymën për disa sekonda dhe duke e lëshuar. Pra ka disa mjete të cilat mund të themi janë disa të tilla në fushën e marrjes së frymës, pra disa forma të ndryshme. Një element tjetër është shtrirje me kurrizë kur flëm. Pra ne duhet të flëm me kurrizë që në momentin e parë. Dhe derisa të shtrihet trupi dhe të qetësohet, derisa të marrim frymë, mos kemi peshë në mushkëri, të kemi qëndrimin e stabilizimit të ritmit të zemrës dhe mos kemi asnjë lloj bllokimi, pra me sy të lartë dhe me kurrizë. Dhe më pas pasaj, kur të fillojë kjo qetësi, jemi gati për gjumë, duhet të flëm në krahun e djathtë. Megjithëse teoritë thonë që duhet të flet në krahun e majtë, por deri tani është parë, sipas opinionit tim të atyre që kam parë, pjesa e lobit të djathtë të trurit dhe të kokës është më e ngarkuar dhe po ashtu edhe krahut. Dhe ata duan një qetësi pak më të madhe. E dyta, pesha që krijon zemra krijon një lehtësi më të lehtë. Atëherë është më mirë për të ndetur dhe në qoftë se flëm në krahun e majt, ka mundësi që edhe të krijon një mpirje të dorës dhe të parashikojmë. Element tjetër është humbja e peshës. Personat që janë obez duhet të kenë një duhet të fillojnë të humbin peshën sepse do krijojnë një pagjumsi. Pirjen e cigares në qoftë se ne pim para gjumit disa minuta apo pirjen e alkoolit e cila mund na krijojë të probleme. Kujdes nga kafeina që tham dhe nga çaji i zi, jo vetëm nga kjo, apo nga pijet energjike, të cilët tham janë një psikoaktiv nga më të rëndësishmit për të mbajtur zgjuar. Element tjetër është cilësia e ajrit. Mos e harroni cilësinë e ajrit, sepse në atë vend që ju do flini, është vërtetuar që 2 deri në 5 herë ajri është më i ndotur se ç'është jashtë. Pra ajri që ne kemi në dhomat tona, kështu që ne duhet ajrosim me një superluç, a me dritare hapur, apo të ajrosim fillimisht nëse është ftohtë dhe të flëm më pas dhe të shtrihemi. Element tjetër është higjiena e gjumit, pra është e rëndësishme çarçafi, jastëku, shtrati i cili duhet të jenë të rahatshëm, të cilët janë determinant për një gjumë më të tutje. Pra mund të zgjedhim një çarçaf që mban temperaturën që është me xhel, i cili mund të mbajë temperaturën konstante të trupit dhe mos kemi probleme me vapën ose me ftofjen, po edhe një jastëk me xhel apo një dyshek, ose të paktën edhe në qoftë se si kemi mundësi financiare, të paktën të zgjidhim mundësinë më të mirë. Në qoftë se do kemi ftohtë, mos mbulohemi shumë trash. Por të veshin çorape të trasha, sepse në gazetën britanike u vërtetuar që ku vishin çorape të trasha dhe këmbëtrim të ngrohta, dhe në qoftë se ne jemi pak më holl në aspektin e pjesës tjetër të trupit, gjumi është më i rehatshëm dhe më pak probleme me stresin. Po, një element tjetër është që mund marrim edhe pajisjet PMF, të cilat PMF, të cilat janë disa pajisje që ndalojnë valët në ose heqin valët e dëmshme rreth dhomës sonë. Por këto janë pak të kushtueshme dhe ndoshta nuk do t'i rekomandoja. Për një gjumë tjetër, më të mirë, atëre, çfarë mund të bëjmë me pak lek, pra me pak shpenzime, këto ishin kushtet përgjithshme. Mund të bëjmë e radhë parë duhet të kemi një pastrim të toksinave të trupit tonë. Por, edhe në dhomën tonë, duhet të pastrojm benzenin dhe ksilenin dhe amoniakun, që janë shumë të rëndësishëm dhe determinant në gjumë. Dhe si bëhet kjo? Në qoftë se ne vëmë bim të aloe verës në shtëpi, në dhomë, ku flëm, bimën e aloe verës, pra në një vazë, zambakun, livandon, jaseminin, lulin e gjarprit, lulin e pasionit, i cili është vërtetuar që është gati i vlefshëm si ilaçi ozazepamit, pra është i barazvlefshëm nga studiusit që kanë parë lule e pasionit qofse vëmë shtëpi. Pra, duhet i vëmë këto lule në dhomën tonë sepse do krijojë një detoksifikim të gjithë ambientit, ajrave dhe të heqjes toksinave. Nëse do kalojmë më tutje, mund të bëjmë disa mesazhe. Masazhe relaksuese, mund bëjmë meditim, mund bëjmë faljen, vajrat esenciale, terapi holistike, por mund të përdorim një gërshetim në qoftë se kemi të rënë gjumi dhe nuk na jep efekte. Lulin e pasionit, balsamin e limonit, kamomilin dhe xhamballin. Këto të katërta në kombinim japin vërtet një efekt shumë të mirë me qetësinë e trurit dhe për një gjumë dhe nuk kanë efekte varësie. Një tjetër në qoftë se jemi akoma në një fazë më të rëndë, qoftë jemi dhe me ilaçe dhe duhet të heqim, mund të përdorim rrënjën valeriane, gjethen e mentes, kardamonin, ekstraktin e luleve të pasionit, lulen e kamomilit, trëndafilin dhe livandon.
në gërshetim. Në qoftë se kemi përsëri probleme më të rënda, mund të zgjidhim bimën e skullapit, që është nga më të mirët për një gjumë të qetë, uljen e stresit, stabilizimin e ritmit të zemrës dhe anktin e ditës. Pra, të gjitha këto, por nga lëngjet, ne mund përdorim lëngun e qitros, që është nga më të mirët për lëngun e gjumë, lëngun e qershis, kefirin, boronicat, kosin, lëngun e selinos me karotën, mund përdorim ushqime si që janë kungulli, gjethet e jeshile, arat, farat, në darkë, zakonisht sallata jeshile dhe rukura shumë e mirë, disa lloje të rushit të kuq kanë nivele të jashtëzakonshme për të stimuluar prodhimin e melatoninës. Përdorimi kivit në darkë, sidomos dy kokrave kivi, jep një sasi shumë të mirë dhe cilësi të gjumit. Dhe po ashtu, niveli vitaminave B2, B12 dhe vitaminës C janë të lidhur shumë me gjumin. Përdorimi për shembull i disa ushqimeve që mund të konsumojmë për shembull avokaton në darkë, po flasim për një recetë, pra një me bukë thekre ose bukë integrale me avokato dhe me banane ose bananin me gjalp, me ara dhe me kanell, në qoftë se ne e përzihem, jep një efekt të jashtëzakonshëm në gjumë, apo dhe farat e kungullit dhe ushqimet. Pra, ka shumë element për t'i përmirësuar, varet nga gjendja. Unë thash gjërat më të thjeshta. Altin, ju i përmendët të gjithë elementët dhe rrugën që duhet të ndjekim dhe shumë shtëruese gjithë këshillat që ju dhatë, por si ndikojnë, meqense kemi edhe pak fare minuta, si ndikojnë ilaçet e gjumit që shumica i përdorin për të fjetur, sidomos mosha e thyer, sa ndikojnë ato për gjumin tonë dhe a krijojnë atë varësinë apo edhe suplemente të tjera që merren pikërisht për gjumin? Atëherë, në së pari, unë do të them se suplementi më kryesor që përdoret sot në botë është melatonina. Melatonina nuk është një qetësues. Njerëzit e kanë perceptuar gabim, nuk është një pilulë ose një suplement qetësues. Është një hormon, por hormoni i melatoninës ndodh natyrshëm në trupin ton, është lashuar në mbrëmje dhe sinjalizuar trurin se është koha për të qetësuar. Pra, është kur truri, pra trupi jon funksionon kur funksionon siç duhet gjatë gjithë kohës, gjatë gjithë ditës melatonina shtypet. Pra, ne atëherë jemi të zgjuar dhe vigjilent, prandaj provohet melatonina që na uli nivelin e gjumit dhe provohet në mënyrë shumë natyrale nga gjendra pineale tek ne. Pra, nuk ka nevojë që mundet të merret. Ky është një problem, por të kalojmë për shkakun në disa studime që u pa te melatonina. Vetëm këtë vit që u bën një studim, u pa që studiosit pa që në 25 produkte të melatoninës që ishin në etiketat e tyre ishin gabim. Pra, logaritë ishin afërsisht diku ishin 400% sasi e melatoninës, diku ishte rreth 13% sasi e melatoninës. Dhe vetëm 3 në këto 25 melatonina kompani e kaluan testin. Dhe disa nga këto element, disa nga këto kompani kishin dhe metale të rënda brënda këtyre suplementeve që kishin një problem. Pra, jepnin probleme gradualisht. Por, ky studim u botua në gazetën prestigjioze Java të këti viti, pra para disa muaj që zbotuar. Por, ne kemi në 2017 një studim të 30 markave të suplementeve të tjera, të cilat u pa në Kanada që u bë një studim, u pa që kishin probleme dhe nuk jepin efekt shmërin gjumë dhe jepin dhe disa dëmtime në veshka, në mërqi dhe në mikrobion. Me gjitha të, kalojmë tek ilaçet që u thoni, sepse janë dhe probleme... Po, edhe shumë shkurt se më thonë që kalojnë iku koha. Ilaçet, medikamentet e gjumi zakonisht ne shikojmë që ne la japin efekte anësore. Japin efekte anësore që nga depresioni deri në vdekje. Dhe pikërisht, kjo është ironia e këtyri ilaçeve dhe mjekësisë moderne. Mjetë ndimëse të cilat janë bërë për gjumë, sjedhin një sjedhje komplekse të gjumit dhe të frikshme disa momente, duke dëmtuar dhe duke sjellur deri në kancer. Jo vetëm kancer, por në thyrjen e koskave, në dëmtimin e apo sëmundjeve të tjera që mund të lindin me koskat, dhe ne shikojmë qindra denoncime në avokatin e popullit të Shtetit Bashkuar të Amerikës që kanë dhënë për problemin e ilaçeve. Është rastet e ilaçeve të gjumit nuk mund të rregull, pra vetë një nga drejtorët më të mirë ose shkencëtarët më të mirë që është sot në botë, unë e harova dhe një emrin e personit, të më falni, a i thosë shumë një ne du t'i heqin njerëzit nga komponentët e ilaçeve të cilat sjedhin problematika të rënda, pra sjedhin deri në sëmundjet e kancerit dhe sëmundjet tjera, të cilat do sjedhin dështimin e veshkave, dështimin e dhe mund t'japin dhe problemet të sëmundjeve të Alzheimerit. Vetëm në gazetën e Alzheimerit, të shëndetit të Alzheimerit, u parashikua një studim që i jepni këtë problem. Qartë, Altin, po. Profesori i cili është
doktor Patil, i cili është nga profesorët më të mirë të fushës së gjumit, që është në Universitetin e Ohio-s dhe një nga drejtorët më të mirë, thotë që duhet të shmangim medikamentet e gjumit në mënyrë tyre, sepse në momentin e parë të japin disa shenja pozitive, më pas të krijojnë vartësi, të sillin disa probleme të rënda dhe persona të cilët nuk kanë probleme me thyrjen e kockave dhe dëmtime të tjera, sëmuren nga sëmundjet 4 herë më shpejt nga kancerin dhe nga tumoret në krahasim me problem nga të tjerët që nuk përdorin ilaçe. Faleminderit, faleminderit Altin. Kemi 350.000 bim në botë, 350.000 bim mjekësore. Që ndikojnë në gjumë. Dhe bimje dhe të ushimit të gjitha elementët. Bazoni fillimisht aty dhe të disa kushte thjeshta për një gjumë të mirë. Faleminderit. Faleminderit shumë për këshilla. Do t'i gjejmë patjetër edhe në kanalin tonë në YouTube në Reze Dielli për ju që doni të riktheni edhe një herë bisedës. Ne kalojmë publicitet.